الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. فلدريمة تكون الله أتفرن درائم لفدريمة باشا الله تشوفشن بتدرقوا نتي محمد صلى الله عليه وسلم. برساي بركات شرشتيس شوشريمت من يرزت أمير ده شوشريمت من يرزت أكشي faktikisht ka kjo ndikim të madh për sa i përket fetarisë së personit. Njeriu, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el mar'u ala dini khalili. Pra njeriu është në fenë atij që shoqëron. Prandaj ne duhet të ruajmë, të shikojmë se me kë shoqërohemi. Ka të bëjë shumë çështje shoqërisë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po ashtu ka sjell çembullin e Xherisu Su e Xherisu Salih, pra ati që qëndron në tubime me njerëz të mirë dhe ati që qëndron me në tubim me njerëz të këqij, si ai shit si parfumit me kovaçhanën. Kur ti shkon tek shitësi i parfumit, ose ai do të dhuroj një parfum dhe do të ndihesh erë në këndshme të ti, ose do blesh prej ti, ose më pakta në parfumeri do të dëgjosh erë në mirë, do të ndihesh erë në mirë të parfumit. Ndërsa tek kovaçhana, në qoftë se nuk do të digjen rrobat e tua nga shkëndijat e hekurit të nxehtë kur rrihet me çekan, atëherë më pak ta do dëgjosh erën e keqe të ndyrë të qymyrit. Pra kështu e ka shëmbëllyer pejgamberi sallallahu alaihi wasallam qëndrimin me njerëzit e këqij dhe qëndrimin me njerëzit e mirë. Po të vërejmë faktikisht, sepse njeriu subhanallahu thon arabët një shembull, at-tab'u sarraq. Pra natyra është hajdute. Njeriu merr prej atyre që e rrethojnë. Ndikohet nga ambienti. Ne po të vërejmë këto mjekët, doktorët, doktorët e trupave, duhet të them. Paralajmërojnë shumë që të ruhemi nga ambientet që janë me viruse, janë me të prishura, janë me smundje. Pra të ruhemi nga ambientet të tilla. Edhe me fjalë, sado që njeriu me fjalë të jetë i fortë, po nëse futet në një ambient të prishur nga ana shëndetësore, me viruse, me smundje, nuk ka garanci që mos marrë prej këtyre viruseve e të smuret, e Zotin arrujt, pastaj do vuaj pasojat, ndoshta shkon deri në shkatrim, deri në vdekje. Po kështu ato doktorët, ato mjekët shpirtëror, që në fakt janë profetët e Allahut subhanahu wa taala, të cilët kanë sjell ato kurimin e shpirtrave. Profetët e Allahut subhanahu wa taala po kështu paralajmërojnë. Pra profeti jon sallallahu alaihi wasallam ka paralajmëruar nga qëndrimi në ambientet të këqija, siç e përmenda me fjalë më përpara, shembullin e atij që rri në ambient me njerëz të këqij dhe atij që rri në ambient me njerëz të mirë. Po kështu kemi një shembull që ka sjell pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në historinë e atij personit që vrau 99 vetat. Në fund ai dietari, pra kjo histori faktikisht ka mësime madhështore, dobi të mëdha përfituan prej kësaj historie. Në fund çfarë i thaj njeriu i ditur, duhet largohesh nga vendi që ke bërë gjithë këto krime.
Pra kuptohet se ai vend ka qenë vend me fjalë i prishur. Vend anarkisë, të vrasë nollitën veta dhe mos të merret asnjë mas ndaj tij, kuptohet. Me fjalë që ato ishin njerëz të këqij dhe ishte vend i keq, i ndyr me të këqija. Dhe orientoi atë për një vend ku ishin njerëz të mirë, dhe ishte vend i rregullt, me rregulla. Pra kjo normalisht një fjalë që njeriu besimtari duhet të zgjedh shoqërinë, duhet ta zgjedh shoqërinë. Duhet sepse njeriu ndikohet, nuk mundet të dikur thot un jam i qëndrueshëm, un jam i fortë dhe të futet në ambiente të këqija, ku rrethojnë vetëm njerëz të këqij. Pra kjo ky njeri rrezikon. Kjo është si ai i cili e fut hedh në lumë dhe t'i thuash që ej, kujdes tani ruhu, mos u lak. Kështu është ai i cili futet në ambiente të këqija, ambiente të mbushura me pistiqe, me aromate, e Zoti na ruajt, ai pa ndjerë fillon e ndikohet për tyre derisa një ditë Zoti na ruajt bëhet një prej këtyre njerëzve të këqij. Allahu na ruajt. Lus Allahu na xhel që të na ruaj neve dhe të na bëj neve prej atyre që qëndrojnë me shoqëri të mira. Unë nuk them, më fjalë, nuk dua të them që largohemi nga vendi, po them që të largohemi nga shoqëria, nga vendet, më fjalë, se vendet tona kanë probleme, nuk diskutohet. Por ama kemi mundësi që të largohemi nga shoqëritë e këqija dhe të qëndrojmë pranë shoqërive të mira. Këtë mundësi, këtë gjë kemi, po dëshëm që të ruajmë fenë tonë, të ruajmë moralin tonë, të ruajmë sjelljet tona. Dhe veçanërisht kjo këshillë, më fjalë, duhet ta kenë parasysh prindërit për fëmijët e tyre, të mundohen që t'ju gjenë ambient të rregullt, shoqëri të rregullt, me qëllim që të ruajnë fenë e tyre, sjelljet e tyre, moralet e tyre. Lutem Allahun azza wa jalla që t'i bëjë këto fjalë dobishme.